Me rritjen e rastëve në gjithë botën, vendimi amerikan për të mbështetur heqjen e patentave për vaksinat COVID-19 është mirëpritur nga më shumë se 100 vende të organizatos botërore të tregtisë. Propozimi për heqjen e kufizimeve u paraqit në tetor 2020 nga India dhe Afrika e Jugut. Kjo tregon ndikimin që kemi si vend që punon së bashku me të tjerët, që zërit dhe mesazhet tona kanë peshë. Administrata e Zotit Biden në Thel po angazhohet të përdorë autoritetin e saj në OBT për të filluar negociatat me shkrim për të arritur një kompromis me vendet që kundërshtojnë tërheqjen nga patentat, përfshir Bashkimin Evropian, Japonin dhe Britaninë. Sending a message Mesazhi se shtetet e bashkuara janë rikthyer angazhimit dhe mendojnë jo vetëm për interesin e tyre të brendshëm, por edhe në skenën ndërkombëtare dhe se si janë të gatshëm të marrin një rol drejtues, është një sinjal shumë i rëndësishëm. Por versioni që mbështesin shtetet e bashkuara është më i kufizuar se sa propozimi origjinal, duke mbuluar vetëm patentat, jo mbrojtjet e tjera të pronës intelektuale dhe vetëm vaksinat, jo teknologji të tjera të lidhura me covid 19 no. What is going to happen? Nuk e dim se çfarë do të ndodh në procesin aktual të formulimit dhe as se deri në ç'pik do të jetë hapur për kompromis. Administrata e Zotit Biden, bazuar si tek ajo që duan vendet e tjera anëtare, ashtu edhe tek kërkesat e brendshme, ka kompani të mëdha farmaceutike që janë shumë të shqetësuara për heqjen dorë nga kufizimet. OBT-ja është e bazuar në konsensus dhe të gjithë anëtarët duhet të bien dakord për të ecur përpara. Disa kundështarë të heqës dorë nga patentat kanë sinjalizuar se janë të hapur për negociata lidhur me pandeminë. How... Kjo është arsyeja pse ne jemi të gatshëm të diskutojmë se si mund të ndihmojmë për arritjen e këtij objektivi. Propozimi i SBA-s për heqjen dorë nga mbrojtja e pronës intelektuale për vaksinat, pasi antarët e OBT-s të, të bien dakord për një tekst, vendet do të, të spatojnë ligje për të shmangur rreziqet ligjore të prodhimit të versioneve gjenerike të vaksinave. Shpresa është që të përshpejtohet vaksinimi global dhe të zvoglohet pabarazia në shpërndarje. Ndërsa në disa vende si SHBA shumica e popullsisë ka bërë të paktën një dozë të, të vaksinës, disa vende as nuk kanë filluar vaksinimin por industria farmaceutike para lajmëron se heqja e dorë nga patentat mund të ketë pasoja. Mund të krijohet një situatë pa kufizime, ku furnizimet e pakta që janë shumë të nevojshme për të vazhduar prodhimin të përfundojnë ndoshta në duart e disa kompanive që nuk dinë çfarë bëjnë. Organizatat humanitare kërkojnë që këto marrëveshje të përmbushin standardet të caktuara it has to be transparent it has to be worldwide duhet të jenë transparente të jenë në dispozicion të gjithë botës dhe të jenë të përgjegjshme ndërsa OBT-ja diskuton mbi këto negociata komplekse të pronës intelektuale Valët e COVID-19-ës, si ajo që po përjeton India, janë një kujtesë e urgjencës së vaksinimit në shkallë globale.